Ky emision mundësohet nga ISP Broadcast. Mirëmbrëma shikues të nderuar të televizionit Arbëria, mirë se erdhët në emisionin e radhës. Padyshim që tema aktuale e këtij viti ka qenë tema e debateve zgjedhore e zgjedhjeve që kanë përcjell vitin 2025. Tani pothuajse ka kaluar edhe çdo limit në përcaktimin edhe në definimin e ngjarjeve politike e më shumë kanë vetë anash çështjet e tjera jetësore të cilat kërkojnë zgjidhje për jetën më të dinjitetshme të qytetarit. Por nuk po mundën ti anashkalojmë këto tema të cilat po përballet qytetarin në këtë vit. Për të diskutuar lidhur me këto, kemi të ftuar 6 ditë. Është nder për mua. Tani kemi një rezultat zgjedhor të zgjedhjeve lokale të cilat u mbajtën të dielën dhe duket që derisa po jep qytetari verdiktin po shkon çdo gjë, më pas po dalin probleme edhe nga gjë. Si e keni po procesin zgjedhor të zgjedhjeve lokale? Po marrën në përgjithësi edhe nëse bëjmë krahasime me zgjedhjet që marrën në vendet të tjera të Ballkanit Perëndimor, zgjedhjet në Kosovë, ty falendru qytetarëve të Kosovës. Janë konform standardeve demokratike, janë qeta, janë civilizuara dhe mendoj se i përmbushin domethënë kriteret që mund t'i quajmë zgjedhje transparente dhe demokratike. Edhe zgjedhjet e fundit të ditës së diell të kaluame, zgjedhjet lokale ishin domethënë të qeta, ishin vërtet shumë demokratike dhe përfunduan domethënë me një epilog çfarë e meriton Kosova dhe çfarë e japin vetëm qytetarët e pjekur edhe demokratikisht të urtë të Republikës Kosovës. Në qeverisin në komunat e Kosovës, në pjesën ku qeveriset në shumicë shqiptare, pothuajse 3 subjektet politike kanë dalë me një rezultat të përafërt ose të barabartë. 7 komuna, vetëvendosja 7 Lidhja Demokratike, 6 Partia Demokratike, po ashtu nuk është larg këtyre edhe Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës. Si do ta lexoni këtë rezultat? Ky është një rezultat real që nënkupton se asnjë subjekt politik se ka shumicën, po më thonë se janë pothuajt barabartë, edhe votat janë shpërnda pothuajt në 4 subjekte politike shqiptare, në Partinë Demokratike, në Lidhjen Demokratike, në Vetëvendosjen edhe në Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës. Dhe kjo është një paralajmërim se do të ketë ndryshime në gjërat e ardhshme të përgjithshme dhe nuk do të ketë subjekt politik që do të andrën dhe do të synon 50% po thonë se kanë dëshirë, por secili do të luftoj në mes 20 deri në 30%. Nëse shohim deklarimet e subjekteve politike pas zgjedhjeve, secila kapet e dikun që deklaron një lloj gabimtare ose fitimtare e këtyre zgjedhjeve. Lëvizja Vetëvendosje thotë që nga 4 kemi bërë 7 komuna, Lidhja Demokratike thotë që po qeverisën me kryeqytetin që nga numri i banorëve mund të përfaqëson disa komuna sa ka elektorat dhe banor. Partia Demokratike e Kosovës thirrët në atë që nga për numër të asamblejës dhe që llogaritet si numër i partisë është e para në nivel vendi, po ashtu Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës thotë që komunat që kemi pasur i kemi ruajtur të gjitha. Shqyqa, unë filloj prej asaj standardet e mia dhe matjet e mia elektorale janë konform atyre evropiane, sepse po thuj 35 vite unë bashkëpunoj me qendrat ndërkombëtare, posaçërisht me institucionet e Bashkimit Evropian, dhe unë jam i bindur se nëse bëjmë një radhitje, atëherë kisha thënë se PDK-ja, LDK-ja janë vend në para dytë
të influencës në skenën politike të Kosovës edhe të fitore që kanë arritur në komunat e Kosovës, ndërsa lëvizja do të ndosë është në vendin e tretë. Pse? Sepse Liga Demokratike e Kosovës e ka Prishtinën, që është gjysma e Kosovës, po thuaj. Domethënë, nuk është tash njësoj si me fitu Prishtinën, si me fitu për shembull Jonikun. Domethënë nuk mund të krahasohen. Kështu që nëse i shohim kështu, atëherë vetëvendosja nuk e ka fitu asnjë komunë në rajonin e Dugaxhinit. Nuk e ka fitu asnjë komunë në rajonin e Drenizës. Nuk e ka fitu, domethënë, as Prishtinën. E ka fituar Gjilanin, e ka fituar Podrjerën. Respekt për këtë nuk e kam unë me të baj, nuk e shtymen time për plasën time eventual nuk e kam me komunat, po e kam me partitë politike. Domethënë se komunat janë ato që janë, aty ku janë. Domethënë nuk mund të lëvizim. Mirë po, nëse nuk e ke fitu Prishtinën, se ke fitu Ferizajin, se ke fitu Prizrenin, Pejen, Gjakovën, atëherë është problem, domethënë me quajt veten fitimtar. Edhe ngallënimtar sepse nuk je. Sikur vetëvendosja ta kesh fitu Prishtinën, ta kesh fitu Prizrenin, ta kesh fitu Gjakovën, Pejen, atëherë situata kesh pas me qenë krejt ndryshe. Domethënë vetëvendosja ka fitu do komuna, domethënë trangut numerikisht, gjithmonë po flas, jo për cilësitë edhe vlerat aty në komuna, por për numri banorëve, domethënë trangu dytë, domethënë. Ato të parat nuk i ka fitu. Domethënë vetëvendosja kësaj radhe ashtu në sofën e tretë të fushat të rezultateve elektorale dhe duhet pajtohet që unë e kam thonë edhe një kohë ma herët se zgjedhja është me vetëvendosja ka me luftu për vendin e tretë në Republikën e Kosovës. Në nivel të zgjedhjeve Nivel përgjithshëm, ka me luftu për vendin e tretë. Zotëdete, para se të kalojmë në nivelin e krizës politike të përgjithshëm, mbrëm dole diçka në komunën e Mitrovicës në të cilën nuk ka pritur ndoshta askush që tani do të ketë probleme dhe u ngrit opinion qytetar, shqetësim institucioneve të ndryshme lidhur me votimin në Mitrovicë. Në qendrën e urimit dalën flet votime, të cilat nuk kishin përputhje në numrin CEREK, po ashtu flet votime nga një qendër votimi, në qendër votimit nga një vend votim, në vend votim tjetër, me një fjalë dalën apo dëshohet që ka parregullsi. Si e keni pa? Kështu unë vetë fakti se deputeti Albin Kurti që vetet po i thot edhe ka uzurpu pozitën e kryeministrit, edhe asetet e qeverisë Kosovës, vetë fakti se ai me përcjellje, me gjithë arsenalin e tij shtetëror, qeveritar që nuk i takon, ka marrë pjesë rregullisht çdo ditë, pothuajse çdo natë në Mitrovicë. Kjo është mjaft indikative se aty ka pas një tendencë të manipulimit elektoral. Dhe nuk e di pse ndodhi bashkë në Mitrovicë me dal ato flet votimet dëshimta, dhe nuk e di pse është dashur Sfecla me i dërgu atje njësinë speciale, me i dërgu atje inspektoratin policor të Kosovës, me caktu prokuror që ka mbi emrin e kundër kandidatit Arjan Tahirit, Peci. Domethënë, këto janë gjëra që neve, që jemi në skenën politike të Kosovës tash 3-4 dekada, na shtin me dyshu. Domethënë se diçka në rregull nuk ka qenë Mitrovicë. Unë mendoj se diçka nuk është në rregull. Pa marrë parasysh, Mitrovica do të mbetet domethënë një lëzez e zgjedhjeve të fundit lokale. Domethënë ka indikacione edhe ajo kompania që i ka shtyp Cetis atje Slovenisë, ka lidhje. Qysh po thonë, se unë nuk merrna unë me këto gjana, nuk jam hetus, domethënë me ambasadorin e dyshimt që është Martin Berisha në Zagreb, domethënë ka lidhje me atë kompani, tash domethënë gjitha shenjat janë të këqija, edhe pse tash këta kontrollojnë edhe
KQZ-n e kontrollojnë, edhe prokurorinë e kontrollojnë, edhe policinë, ministri mbrëmshëm i vetëquajtur të asaj nuk është më ministër kur ka dhënë betimin për deputet, domethënë mund ta heshtin edhe ta anashkalojnë këtë çështje edhe të vazhdojnë rinumërimi sepse për Albin Kurtin Mitrovica është to be or not to be. Domethënë është me qenë ose mos me qenë në skenën politike të Kosovës, dhe ai nuk ka zgjedh mjetën, nuk ka zgjedh as financa, domethënë nuk ka kursy as kohë, as asete qeveritare për më mujtë me fitu Mitrovicën, sepse e vetmja gënjeshtër që akoma pinuj të elektorati i Kosovës është se është ja Mitrovicë. Fakt, Mitrovicën e kanë fitu për gjysmë, domethënë sepse gjysmën e ka fitu lista serbe, pjesën veriore, ndërsa pjesën jugore bashkë me listën serbe ka fituar domethënë Albin Kurti, Lëvizja dhe Vendosja. Domethënë Mitrovica nuk është ende e bashkuar. Domethënë edhe kjo është e vërtetë. Zoti Dite, ti kthejmë edhe një herë sepse ishte për lajme ta themi që kompania e cila thani ka shtypur flet votimet ka lidhje me ambasadorin në Kroaci Martin Berisha. Po. Ka lidhje, domethënë kjo është vërtetu. Domethënë edhe me të thënë drejtën, para se me dalë që kjo publike, intuita jame, domethënë më ka shku mendja mu, që mram, a mos mundet me pas diçka lidhje me ambasadorin Martin Berishaj, sepse Martin Berishaj është banori i Slovenisë, ka jetu atje, ka vepru, ka lidhje edhe me këtë kompani, edhe me kompani tjera. E dina ishka ka bon, smerna unë nuk jam as thash, unë jam diplomat në politikë merra. Unë nuk merra me të çështjet e timeve. Derisa një njeri nuk është shpall me një këtë gjykim prerë fajtor, ai për mu domon deri kur shpallet është i pafajshëm. Por nëse ju kujtohet ju, vitin 2021 Albin Kurti e Vjosa Osmani i shkarkun 12 ambasador, të cilët nuk ishin i thtarë të ne, mes në tyre edhe mu, që kam qenë ambasador në Shkup, edhe në vend timin Vjosa Osmani ka dërgu bashortin e saj në Shkup, domon pozitën time. Domon ndërsa gjitha këto përfolje që u bën rreth ambasadorit Martin Berishaj nuk guxoj as në fretje me atë kush, as me shkarku më hiç, e kjo na shtin me dyshu tash se diçka ka këtu. Domot ambasador asnjëni pa bo asnjë gabim, as i përfolje shkarkohen për një ditë. E nuk shkarkohet një ambasador që përfolet s'pakti për shkak të respektit ndaj Kroacisë, o këndasht me largu një herë, deri kur shpallet i fajshëm ose pa fajshëm. Nëse shpallet i pa fajshëm, me këthy pagat, edhe në rregull. Nuk jam ka akuzoj Martin Berishën askënd, po em ka thënë se duhet me kon korrekt ndaj gjithëve. Dhe për këtë arsye atë kjo na shtin me dyshu, se me qenë se ambasadori Berisha ka kontakt me atë kompani, në shtyp shkronjat mujnë me shtyp çka ti rekomandojsh, edhe dyshohet. Edhe o këndasht me shkue në rivotim kjo komun, për më mujt me hek dilemat, e me mujt me rujt bardhësinë e procesit zgjedhor, pastërtinë e procesit zgjedhor, edhe mos me pas dyshime dhe mjegullime rreth fushatave edhe proceseve elektorale. Deri tani zoti Berishaj është përfolur, e tha të shumë mirë që derisa nuk merr verdikt, një vendim gjykate nuk mund të themi që është i fajshëm ose i pafajshëm këtë drejtim. Është përfolur lidhur me energjetikën. Po. Tani po hyn në një pjesë të përfolurit me flet votime. Po shqyqa, thët populli ka një fjalë ku ka tim ka edhe zjarë. Se nuk më në pas tim aty ku s'ka zjarë. Do më thonë, ka diçka, shka ka dhëtë organet kompetente, prokuria dhe gjykata dhëtë me vërtetu. Unë nuk jam ajas, nuk jem ka akuzoj askënd, mirë po ka diçka këtu. Do më thonë, derisa tërheqen me qindra mijë euro, mafia energjetike funksionon në Kosovë. Në Kosovë në fakt e kena në mafi energjetike. Njerëzit që janë konë kryet energjisë elektrike në Kosovë janë në burg. Do më thonë, edhe janë dëshum tjertë, janë hetime. Do më thonë, atër diçka nuk në rregull. Edhe për këtë arsye unë dyshoj. Unë kam drejt me dyshu, si qytetar, dhe çdo qytetar ka drejt me dyshu në gjithçka. Sepse filozofët e vjetër thonë metoda e parë për me ardhur te vërteta është dyshimi. Mas po do të më dyshuan diçka për mujt me ardhur e vërteta. Kështu që unë vetëm dyshoj se diçka nuk ka funksionuar në Mitrovicë. Të gjitha exit pollet Mitrovicën e qitën
domon edhe në rundin e parë dhe në rundin e dytë të qitën fituese. Arjan Tahirin që ka bën një fushat mrekullueshme, një djalë domon i mrekullueshëm që ka qenë ylli i këtyre zgjedhjeve, heroi i këtyre zgjedhjeve, dhe përpecën thonë që është në netime, ato nuk i di unë, po flitet, domethënë, edhe është çështje e tyre, domethënë nuk merren me atë punë fare. Mirë po tash exit pollet e qitën fitues 2 herë dhe prap nuk fitoi, domethënë diçka nuk është në rregull. Diçka nuk është në Mitrovic, ka dyshime dhe ato dyshime nuk mund të hiqen pa shkuar në revotim. Në aspektin e përgjithshëm, Kosova po vend numëron. Pothuajse nga fillimi i vitit. Ende nuk ka marrë kohë formimi institucioneve qendrore, qeverisë përkatësisht, dhe po pritet në kalimin e krizës tjetër, edhe atë presidencës. Si i keni pa këto zhvillime dhe a ka dalje nga ky ngërsh politik? Shqeqa, populli thot nuk ka shtëpi pa derë. Dalje ka gjithmonë, por është problemi se a don me dalë për dritare, a don me dalë për derë. Domethënë, Albin Kurti nuk ka dëshirë as me hy në skenën politike për derë, as me dalë për derë. Është pjesë e skenës politike. Po, është pjesë, ka hy ai, po s'ka hy për derë, se ka hy me dhunë. Ka kallë Prishtinën, ka gjujt institucionet, janë vrarë njerëz për kauzën e tij. Janë vdekur në djem të ri. Domethënë, nuk është kjo që unë më ka zbuloj ujtë të nxehtë, po kjo është e vërtet, fakt. Domethënë vrarë njerëz, janë në varr. Domethënë, edhe ai nuk ka hy atër se mas mendimit tim për derën në skenën politike të Kosovës. Ka hy për dritare. Dhe në rregull, pas ka hy për dritare. Pse atër nuk del për derë? Pse nuk i respekton procedurat demokratike, rendin dhe ligjin, kushtetutën, standardet e demokracisë dhe ta respektoj verdiktin e qytetarëve të Kosovës, nëse s'ti ka dhënë 51% qytetarë i Kosovës, po t'i ka dhënë 42%, atëherë ti duhet me respektua atë rezultat. Dhe unë kur i dëgjoj të thonë se duhet opozita më na i dhënë votat, kërkon në botë. Unë e bile për nivelin evropian, unë jam konë pjesë e këtë politikës evropiane. Se partia cëllën e kam themelu e drejtu, ka qenë full member, antar me drejta në plota nivel botëror edhe nivel të bashkimit evropian. Dhe askund në botë, opozita nuk tep vot, nëse nuk ka marrëveshje paraprake elektorale, nëse nuk ka marrë vesh me nda për shtetin. Vish me thonë që po të votoj ty unë po rrinë shpi, ata nuk duhet. Ajo është veç tendencë më mujtë mja hullë fajnë opozicë. A fajnë për këtë situatë që një vit që ka uzurpu institucionet e Kosovës, që ka uzurpu jetën politike në Kosovë, që ka i ban dam, vetëm për shkak se Kosova është nën sanksione, Bashkimit Evropian, dikon rreth 1 miliard euro i kemi të humbura, edhe nga bonga botërore, edhe nga fondi i rritjes i Bashkimit Evropian, jemi nën sanksione edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, unë ndërprej dialogu strategjik me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nuk di çka do të më ndodh Kosovës tash edhe me bombardu. Domthonë ma keq s'ka në aspektin politik, në aspektin e lëndimit demokracisë, perspektivës evropiane, të integrimeve, Kosova nuk është ndarësu që 5 vite në asnjë mekanizëm, në asnjë institucion. Komplet ka dështu diplomacia që është bën nepotiste për nevoja familjare, për nevoja të antarësisë, domthonë të vetëvendosjes dhe domthonë e kanë privatizuar shtetin. Unë jam luftëtar shumë i rrept, domthonë atyre që shkelin drejtat e njerëzit, që shkelin barazinë, që shkelin liritë dhe drejtat themelore të grupeve etnike, domethënë që shkelin demokracinë, edhe ato po ndodhin çdo ditë. Për këtë unë jam shpeshherë i zonshëm, edhe më thon drejtën, edhe kërcënohen çdo ditë për qendrimin e mia. Me amna, pa amna, unë tash për shembull kur dal pe këtij emisioni, kur të emitohet ky emision, më bë me hi në komente, duhet më marr dikush pushkën e fill më mbra. Shka shkruajnë njerëzit, e dihet kush shkruajnë,
Domthon, ata të cilët nuk pajtohen me qëndrimet e mia janë shumë progresive, janë shumë evropiane dhe shumë euroatlantike. Dhe unë nuk e lëvizi rrugën tim edhe konceptin tim edhe vizionin tim që Kosova duhet më konë sa më shpejt antare e NATO-s, sa më shpejt në Bashkimin Evropian, mu respektu drejtat e barazit gjinore, mu respektu mediat e lira, që në një farë mënyrë këtu RTK-ja është RT Kurti, nuk RTK, po RT Kurti. Edhe shumë media tjera që i kontrollon, nëse një vend dënë me ditë çfarë shkallë demokracisë ka, duhet me shiku mediat çfarë ka. Zoti Dede, cila është zgjidhja e daljes nga ky ngërç politik? I kemi po pozicionimin, e kemi po afatet kohore, kemi po shkeljet kushtetuese, kemi po tentativat për krijimin e spari kuvendit, zgjedhjen e kryetarit të kuvendit që ka qenë i tërzgjatur. Tani jemi në 15 ditëshin kur është mandatar zotri Konjufca. Ka zgjidhje në këtë drejtim apo duhet ju drejtohen prapë kutive të votimit? Duhet të them se Kosovën kërkuj se ka lënë baba amanet me bosh ka dënë me Kosovën. Këtu ka rregulla, ka kushtetut, ka ligje. Domthon, kur kush s'ka drejt një vit me humb Kosovës, një vit kur ja humb Kosovës, 2 milion kosovarë ja humb 2 milion vite. Domthon, viti 2025 është viti i humbur. Nuk ka ekzistu. Viti të dështimit. Domethën, tash ka thonë votom në Kovendin që unë i kam votat, ka gënyu, 60 seanca në mojtë Kovend që këtë bota ka qesh me ne. Nuk i ka votat. Ka thonë i kam votat për qeveri, për vëmni, i kanë përvu, i ka mërë 56, nuk i ka votat. E ka qitë kandidatin e dytë, kjo është bashkëpunim me Vjosa Osmani, në duet, se Vjosa në shërbim ti. Dhe më thonë, edhe për interesat veta, Vjosa, këtë luftën e ka për mujtë mu rizgjedhe njerë, asë gjë tjetër, e nuk intereson fati Kosovës i shtetit, edhe për këtë arsy e kanë përpozu Glau Konjofcën, që asaj nuk i ka votat, edhe nuk do të zgjedhet, ka kalu koha e blerjes, e kontrabandimit, e peshkimit të deputetëve, se deputet nuk janë peshqi, as miza, po janë deputet që i ka zgjedh Kuvendi Kosovës. Ai deputet që ban veten peshk, tru peshk, ai nuk është deputet, e zguxon kur më me shkel Kuvendin e Kosovës. Domthon, edhe nuk do të ketë. Zgjidhja vetme është urgjentisht duhet shpallën zgjedhjet e reja. Ka pasur përplasje ose në mendime, në opinione të partive ish opozitare dhe partitë që është në pushtet ende për të hudhur topin e përgjithësisë njëra tjetrës. Ku e shihni ju përgjithësi? Përgjithësia në këtë botë, kur ndodh diçka, përgjithësia është të pushteti. Nuk merr kërkon përgjithësia opozita. A ka mundur me qenë më aktive opozita? Ka mujt me qenë më aktive. Me vendos para oktit kryn në ndonjë raste, edhe a ka mundur të jetë unike në orientimin dhe platformën e saj, e cila mendon që do të qeverisë ndryshe? Kam vrejtje edhe në oportunizmin e opozitës. Sepse LDK-ja, PDK-ja, AK-ja në parti shtetëformuese, janë parti dëshmume, që 3-4 vite, domethënë ato që kanë vu themelët e shtetit, krye me ish presidentin historik Ibrahim Rgoat që kena vu themelët e shtetit vitet e 90-ta, e kemi fillu projektin e pavarësisë Kosovës, edhe partitë që kanë bo luftën, që janë në radhët e gjitha partive, por kryesisht në radhët e Partisë Demokratike, edhe në radhët e Aleancës, edhe partitë që kanë shpall me 2008-ën, presidenti Thaçi, pavarësinë e Kosovës. Këto parti nuk guxojnë me qenë spektatore proceseve në Kosovë. Nuk guxojnë me qenë vëzhguese, po do të me të hynë në ring, sepse çdo ndeshje edhe çdo betejë fitohet në ring, jo në shkallë stadiumit. Pikërisht për këtë, sepse duket që s'kan qenë tamam lojtarë që me po... Ma shumë kanë najtë si vrojtus, me do deklarata, me do konferenca shtypit, ashtu nuk bëhet. Domethënë, duhet me kanë me hynë në ring, mu përballë. Domethënë sepse Albin Kurti për këto 5 vite e ka dështu Kosovën. Le të thotë kush ka do të thotë. Komplet e ka dështu. Në planin diplomatik, planin politik, planin e partneritetit, na ka prish raportet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me Bashkimin Evropian, me NATO-n, me Shqipërinë, me Maqedoninë, domethënë nuk dish me kanë, domethënë çdo gjë që ka ndodhur keq që 5 vite Kosovës i ka ndodhur keq për qeverisjes gabueshme, damshme të Albin Kurtit
dhe Vjosa Osmanit. Cili është mesazhi që shkon për bashkësinë ndërkombëtare, për vendet perëndimore nga ky ngërç politik i vitit 2025? Sa është dëmi diplomatik në arenën ndërkombëtare? Shiqa, me kriju, na që jemi konë ata që me shumë vështirësi e kena kriju partneritetin, flas për vitet 90-ta, dhe besimin, se na kur kena shku për para në për qendrat ndërkombëtare të vendosjes, unë ma shumë kam pas problem me ju tregu gjeografikisht kogjinat Kosovës, se s'kishin dëgju kur. Ka ndodhë me hap atlasin e me këqyrë kusht Kosova me ju tregu. S'ka ndita s'kusht Kosova. E na që i kena zhvillu këto procese, i kena afirmu qashtën e Kosovës, edhe këta që kanë bë luftën për lirinë e Kosovës, që nuk ka qenë azilant, sikur shumë këta deputet që kanë qenë azilant, e po vinë për na mbajnë leksionin e çka me bë, edhe kryetarët partive, po edhe ministra, edhe presidentja ka qenë në Australi, mirë që ka qenë, po thonë, na jemi konë këtu, para lufte, gjatë lufte dhe pas lufte. E me ne është pak ma shtirë me na qitë hinsyve. Ai mundet me jo qitë hinsyve analfabetve funksional, ose një pjesë të diasporës a po, se ai i ngrati që punën dëmëtor në Norvegji, atje në Finlandë, në Gjermani, në Zvicër, ai nuk e di çka ka ndodhur në Kosovë. Shqeqa, tash, shko shportin ditore, e ki komplet damtume tash. Ato shka ke mujt para 5 vite mi ble me 10 euro, tash nuk mund është mi ble me 30 euro. Zoti Dedaj, po. Realisht, pse po ndodhë? Që kjo situatë, ku e dim që në Kosovë janë 1 miliard probleme. Po. Dhe tani, si nuk mund të thirrën ndërgjegjes për hecit e subjektet politike, edhe a kemi luksin të themi që të zvarrisëm dhe në pafundësi këtë proces? Kosova leqë se ka luksin me zvarrit tutje, po vënu shumë. Këto e në vitet humbëra, këto e në vitet që nuk thejnë kur mo. Dhe më thonë, edhe këtë arsy, opozita duhet zgjohet nga gjumi. Edhe kur është në pyetje interesi Kosovës, kur është në pyetje partneriteti me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, partneriteti me NATO, partneriteti me Bashkimin Evropian, perspektiva e integrimit të Kosovës në Bashkimin Evropian dhe në NATO, duhet më konë unik. Nuk të të mi shiku tash interesat, jo LDK, jo PDK, jo AK. Duhet me qenë një trup. Sepse, po bojnë një betej që me riparu domet që ju kanë bërë këtë 5 vite Kosovës, sidomos me partnerët, që është një punë shumë e vështirë. Se mund është me fitu besimin, po nëse unë besimin, me rifitu shumë ma problem tash. Çfarë ka bërë Kosova? Në aspektin diplomatik, në aspektin e jashtëm, përgjithësi është e presidencës, ka kompetenca në aspektin, edhe ministrës së jashtme, përfshin edhe ambasadorët në shtetet e tjera. Si e keni pa në këtë aspekt, sepse është fushë që e keni ndjekur? Vjosa Osmani dhe Donika Gërvalla që janë përgjegjëse të diplomacisë, ma shumë t'i kanë bërë ekskursione në për vende egzotike, në Panama, Indonezi, në rregull është që kanë shkull atje, reklama, nuk kanë sjell asnjë investim, nuk kanë sjell asnjë njohje, nuk kanë sjell asnjë antarësim, nuk kanë sjell as diçka. Diplomacia këto 5 vite është konë e vdekun, është një kufum, kur asgjë tjetër. Edhe i kanë popullu ambasadat me njerëz vetë, me familjarët vetë, me antarët simpatizant vetë, dëgjushëm për më ju kry shërbimi këtu në dyjave, e familjeve të në. është bo një privatizim i diplomacisë, personalizim i diplomacisë, dhe kur nuk mahet ma në nivel kemi qenë nga diplomacia Kosovës, kur s'kena pas ministri para lufte, s'kena pas shtet. Në vitin 90. Pa, e kena pas dyrë të hapna gjithkun. Unë s'ka zyre, pësë më kesh këpta, zyre tranzishme në botë, në Amerikë, në Evropë, në Kanadë, edhe te në Irak, që se kam pas të hapun, që s'kam vizitu, edhe tjertë. Edita Tahiri, Skender Hyseni, mos flasin për presidentin Rugova, po flas për vitet para lufte. S'kena pas na kur, s'na ka thonë kush ju. Na kanë përkra, na kanë bërë rezoluta, na kanë mbështet, na kanë suportu, edhe në sajt aty në misive, na kena kriju simpatin
e botës demokratike, të Amerikës dhe të Evropës. Tash jena në fazën e humbjes kësaj simpatie. E tash me riparu duhet vetëm partit që kanë qenë pjesë e kësaj politike, këtij koncepti, këtij vizioni, siç është për shembull Liga Demokratike, Partia Demokratike dhe Aleanca. Unë luftëtar jam, domthon pa unë nuk marr pjesë zgjedhje. Unë jam luftëtar i Kosovës sepse krejt jetën time ja kam kushtu, sikur krejt tjerë, po unë po flas për veti, lirisë dhe pavarësisë Kosovës. Dhe këta i kanë bërë shumë dome. Tash mu vjen turp me kërku një takim pozom në Këshill të Evropës që kam miq, Parlament Evropian, se fjala e parë që më kanë thonë, që kur i kam taku, na nuk i kemi ditë si jeni kështu ju, ti na ke thoni se veç Miloševići është kaq keq ndaj ju si jeni kështu ju. Shka ish puna ju? Kush ju ka thënë këtë? Miq tanë, ndërkombëtar. Do më thonë, qak mu më kanë thonë vetë në telefon, kur kam bisedë me ta, më kanë thonë, nëse vazhdoni kështu në Zagreb përpjet, mu kështu decisivisht, më kanë thonë, kena me aqit rampën, kena me aqit perden. S'keni shka me lyp për në Bashkimin Evropian. Edhe kjo është shumë shqetësuese për mu. Sepse une i foli pak më ndryshe këto tema, sepse une i di, do më thonë, disa mënyrë hajt, kur gjo, une e di rëndësinë e Amerikës në Kosovë. Është jetike, është historike. Ta na bojmë fizkultura, matematika, jo veriu, jo kontrollimi i veriut, ata u futën në banë s'kur kanë dashtë. Edhe mos bakon këfori, dihet epilogu. U futën tash i morën edhe qytetarët mrena kofinit Kosovës i morën kur dojnë. Edhe për i morën. Edhe nuk duhet me kesh përdor situatën në veri për matematika partijake zgjedhore. Se veriu nuk është çështje e një partije politike. Veriu është çështje e Kosovës. Veriu në fakt, veriu është problem ende edhe i bashkisë ndërkombëtare. Një nga burret e pushtetit aktual dhe zotit Kurti është veriu i Kosovës. Unë muj me thonë se ajo është vetëm një kartë elektorale për më mujt me imbulu dështimet totale që i ka bo këto 5 vite. Dështimet më të mëdhaja që i ka bo dikush prej lufte e Deremesa. Zoti Dede, a ka vend në Kosovë të formohet qeveria e re në këtë situatë politike që jemi, apo qytetarët do të shkojnë në fund të vitit drejt zgjedhjeve të jashtëzakonshme? Ja, qeverisë, se për shembull opozita nuk i ka numrat, partitë opozitare nuk janë numrat. Albin Kurti nuk i ka numrat. Edhe tash do të më konë korrekt, jo me majt njerëz të peng një vjet, të i mashtru i kam numrat. Mas gënje, ky ka gënyu boll, letanal ma gënjeshtër, nuk i ka numrat. Kur si ki numrat, do të më konë ndershëm, korrekt, si kam numrat, edhe shpall zgjedhjet, mahan zgjedhjet, qajrë që leti fiton, e gëzoft, leta formon qeverin. Por jo me i mashtru qytetarët, jo me u tallë me Kosovës. Sonja Osmani, presidenti i vendit, ka deklaruar në kohën që ja ka dhënë mandatin. Zoti Konjuca që dyshoj që i ka numrat. Shqeqan edhe Vjosa din që nuk i ka numrat, po Vjosa po ban kalkulime për fatin e saj, fatin e vetë. Se këtë lufta saj është, dhe më thonë, me met mu Kacaver dikun, me met edhe njëherë presidente. Asë një problem se ka e tjetër. Dhe më thonë, edhe ja gjitha matematikat. Kjo Vjos është që shkatroj LDK-n. Në 2021, dhe ma në pruni LDK-n në 12%, për herë të parë në historinë e LDK-s, edhe u bo presidente me votat, me disa vota, 2 vota të listës serbe, dikon mas gjysnacë. Dhe më thonë, është vërtet kjo, se mësë më kone vërtet nuk e thamë, dhe më thonë është bo me vota pjestarve të listës serbe. Djetë kush u bo, jonë këta deputet, dhe më thonë të lëviz vendosit që kanë komuniku edhe për fatin e ish pjestarve të QK-s, dhe më thonë me Radojqiqin, me kriminalin Radojqiq, edhe janë këta dhe më thonë që i kanë bo damë Kosovës, edhe këta dhe të më shku në shpi. Kushdo që ti këtë bo damë Kosovës, unë jam lëzetarë në smërzit në hesh, nëse kam ditë, klasa e në politike, po thamë vitet 90 edhe së të mos këta të luftës, kurse këta të luftës e kanë kryrë dhe më në mënyrë brillante misionin e tërë historik, e shlirimtar. Se këna ditë mi thonë, jo, Miloševićit, kër i ka pas me 100.000 forca këtu,
Na di mi thonë jo dhe Albin Kurtit, as nuk mërzit na për tabeli kur e ka gabim. Mos se baje sap që ekziston, kur e ka gabim. Kur e ka mirë, thon bravo, ja shtri kapelen. Domthon ai për këtë 5 vite ka dështu, edhe ai duhet më shku në shtëpi. Edhe qytetarët e Kosovës, nëse janë që po thonë pro-amerikan, nëse janë pro-evropian, nëse janë adhëtar dhe patriot, atëherë duhet me ditë adresën ku duhet me votu. Adresa është e qartë. Duhet me votu partitë ish opozitar. Faleminderit që ndatë kohën dhe opinionet e juaja për televizionin Arbëria. Respekt, faleminderit shumë. Ky emision mundësohet nga ISP Broadcast.